Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në studion e televizionit Adrianet. Sonde do të trajtojmë temën e pandemisë së mundjes COVID-19, por jo nga këndvështrimi I, po themi, shëndetësor I saj, në kuptimin që nga shkaktohet kjo pandemi, kjo së mundje, virusi, si vjen, si përhapet e tjera, tjera, por do të trajtojmë ndikimin që kjo së mundje, kjo pandemi ka mbjetën tonë të përdiqme. Duke u fokusuar në mënyrë më të veçantë tek ndikimi që ka në jetën e brezit të ri, në jetën e fëmijëve, tek shkolla, tek aktivitetet që ata bëjnë apo që nuk bëjnë në kushtet e kësaj pandemie. Dhe për ta diskutuar më në thellësi këtë temë, të ftuar kam sonte profesor Rauf Dimrajn, ish zëvendës ministri I arsimit, por sot vjen si presidenti I Federatës Shqiptare të Fortë të Sportit Shkollor. Profesor, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Adrianet. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën tuaj dhe I urojmë suksese në organizim dhe në funksionalitet komplet stafit të televizionit Adrianet. Faleminderit. Gjithashtu kam të ftuar Gjergji Çikopanën, I cili është presidenti I shoqatës së mësuesve të edukimit fizik dhe sportit shkollor të Tiranës. Gjergji, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Adrianet. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ta fillojmë pa humbur kohë. Profesor, ta nis me ju, jemi, po themi, gati një vit, ndoshta këtu në vendin ton nuk është bërë taman një vit, po duke parë në kuadrin e përgjithshëm botëror, jemi një vit që jetojmë në kushtet e pandemisë së mundjes COVID-19 dhe pa dyshim që ndikimi është I fortë, në jetën ton është I fortë sepse na ka ndryshuar tërsisht mënyrën e jetesës. Dhe që është, po themi, më e me rënda, nëse do ta themi kështu, ka ndryshuar mënyrën e jetesës së brezit të ri, që nuk e di, mund të ketë edhe ndikime për më vonë, pra mund të lërë pasoja ndoshta, nuk e di. Ju si e shihni, sa larg ka shkuar, po themi, ndikimi që kjo pandemi ka sjell në një shoqëri, në shoqërinë tonë, paktën? Që kjo pandemi ka sjell ndryshime të theksuar në të gjitha aspektet e jetës tonë, por ndikimin më të madh për mendimin tim e ka në mentalitetin që është krijuar. Është krijuar herëherë edhe një frikë e madhe ndaj pandemisë. Nuk është pa baza, kam përshtypjen. Natyrisht është një fakt real që kanë humbur fatkeqësisht jetën shumë, shumë njerëz kudo në botë dhe në vendin tonë. Dhe është për të ngushëlluar çdo familje që ka humbur njeriun e vet. Por çështja është që për sa I përket pandemisë që është aktuale, duhet të marrim parasysh që viruset kanë qenë gjithmonë prezente në jetën e njeriu. Po. Kaloi do vi momenti të kaloi kjo pandemi, ndoshta dhe s'ka se si të mos ndodhi edhe përpara viruseve të tjerë. Ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë që njeriu duhet të përgatitet për të përballur me çfarëdo lloj virusi. Që të përballesh me çfarëdo lloj virusi që të vjen përpara në jetë, do të thotë që secili apo organizimi I jetës në vendin tonë duhet bëhet në mënyrë të tillë që të rritet imuniteti I organizmit të çdo njeriu. Dhe kjo fillon që ke shkollat, që ke mosha 3 vjeçare në vijimësi dhe lart. Të nëpres. Po. Kur ju thoni që një njeriu, pra shoqërisë në përgjithësi duhet I rritet imuniteti, kam përshtypjen që nuk po themi keni ndërmend vetëm vaksinën ose anën shëndetësore, por të gjithë jetën që ne bëjmë. Pra duhet ngrihet një sistem I tërë që njeriu po themi të jetojë me imunitet më të madh përkundrejt këtij virusi apo një tjetër që do të vijë. Po pyetja është e drejtë. Çështja është kështu që për sa I përket organizimit të jetës, ekzistojnë shumë ende sociale, shumë dikastere, siç është Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, siç është Ministria e Shëndetësisë. Tani, secila nga këto dikastere duhet të ketë programin e vet. Unë po flas për sa I përket për shembull Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Po. Që do të thotë, kjo duhet të organizohet në mënyrë të tillë, dhe faktikisht është organizuar në një farë mënyre që të bëhen në përshkolla, kudo qoftë, lëvizje të cilat ndihmojnë rritjen e imunitetit të trupit, të bëhet një mënyrë edukuese për sa I përket ushqyerit, gjë e cila mundson që njeriu të ushqehet me lëndë ushqyese të shëndetshme, rrit imunitetin.
Ana tjetër, të ndikohet që secili të ruaj marrëdhënie shumë pozitive të ndikojë për të rritur për shembull jeshillikun, pemët, gjë që ndikon për të rritur imunitetin. Të ndikojë ky edukim që marrëdhëniet midis njëri tjetrit të jenë shumë pozitive, të stimulohet pozitiviteti, jo agresiviteti, gjë që rrit imunitetin. E të tjera, të tjera, të tjera. Pra, në këtë aspekt është domosdoshmëri e kujt do qoftë institucioni që të tentojë të bëjë organizime për të favorizuar këtë rritje imuniteti. Dhe çfarë do lloj pandemie që do vi, nuk ka të bëjë fare. Sepse në momentin që ne bëjmë një organizim të kësaj natyre, duhet të dini që dhe Ministria e Shëndetësisë do t'i bjerë angazhimi dhe do t'ulen fondet në favor të asaj, pse se të smundet do t'jenë shumë, shumë të pak. Po. Nuk e di a rritë të shpjegoj. E kuptoj. Pra, do të thotë që lëvizja është themeli i cilësis jetës. Nëse një makinë mekanike lëviz shumë, ajo vjetrohet shumë, ndërsa qenia njerëzore është kundërta. Është krete kundërta. Që vjetrohet sa më pak lëviz. Që do të thotë, sa më shumë sedentar do bëhet njeriu, aq më obez bëhet. Aq më i dhjamosur bëhet. Dhe në momentin që ai dhjamoset, si rrjedhoi një pasiviteti, ai një mos lëvizshmërie, pastaj rriter krijohen 6 faktorë rreziku për shëndetin, siç është smundjet e zemrës, siç janë infarktet, gurdhë në tëmth, mbi tensioni, diabeti. Të gjitha këto, ndoshta këto e bëjnë virusin më të rrezikshëm se ç'është. Jo. Këtë e bëjnë që virusi hajde ku je, ne po të presim. Është ç'është. Që do të thotë domosdoshmërisht çdo institucion, çdo hallk duhet të organizohet në këtë drejtim. Dhe fal pikrisht mësuesve tanë të edukimit fizik, këto punojnë në çdo aspekt për të stimuluar këtë. Dhe në një farë mënyre ka progres. Unë po jap një shembull këtu, fatmirësisht kemi në federata jon ka 15 shoqata. Një nga shoqatat antare të federatës është edhe shoqata e mësuesve të edukimit fizik dhe sportit shkollor Durrës me president Adrian Dedjen. Është një figurë e shkëlqyer që në çdo drejtim ka kontribuar dhe vazhdon të kontribuojë në aktivizimin e rinisë shkollore, në shkollën e tij ose po edhe në qytet. Pikrisht kjo tregon që njerëzit po u aktivizuan, bën më pak të dhjamosur, madje ulin dhjamin trupor duke rritur masën muskular në kurriz të uljes të dhjamit trupor. Dhe ç'ndodh nëse jemi sedentar? Duke qenë sedentar pa lëvizur, sedentarizmi është i barabartë me këto tre faktorë: me mbitensionin plus pirjen e duhanit plus kolesterolomin në organizëm. Imagjino se çdo të thotë. Imagjino nëse ne përjashtojmë sedentarizmin, pra rrisim lëvizshmërinë, aktivizimin, ne kemi rritur imunitetin në mënyrë të jashtëzakonshme. Profesor, t'ju ndërpres pak të më falni dhe dua të marrë diçka nga Gjergji. Gjergji, për te i fakti që ju jeni presidenti i shoqatës së mësuesve të edukimit fizik dhe të sportit shkollor të Tiranës, ju jeni edhe mësues i edukimit fizik. Në kushtet e pandemisë, fillimisht shkollat u mbyllën tërsisht, tani janë hapur, po themi gjysma, në kuptimin që pak online, pak në klasë, po në klasë koha është më shkurtër. Duke parë nga, po themi, duke marrë spunto nga ajo çfarë tha dhe profesori që lëvizja është në themel të një shëndeti të mirë, si është panorama sot? Don sa fëmijët janë të angazhuar, po themi me nuk po themi me sport, po themi të paktën me lëvizje fizikisht sa të angazhuar janë? Fillimisht unë dua të theksoj që edhe gjatë kohës që ne ndetëm të mbyllur në karantinë, ne kemi vazhdu me nxënësit aktivitetin fizik në shtëpi, në kushte shtëpiake. Kemi bërë disa fushata sensibilizuese, i kemi shpërndarë nëpërmjet mënyrave, metodave që janë sot rrjetet sociale, tjera, kemi ndetë në kontakt me prindrit, të cilët prindër na kanë falenderuar disa herë nëpërmjet telefonata, dhe gjithë kjo kohë e vështirë për gjithë njerëzit kaloi, domethënë, me aktivitet fizik për fëmijët, të disiplinave të ndryshme që ato kishin mundësi në shtëpi të merreshin për me ato kushte që kishin. E para, në kohën e sotme që shkollat janë rihapur, është shumë e rëndësishme që fëmijët të jenë në këtë lëvizje, në këtë edukim fizik, por
penges pak ka qenë sepse ka ardhur dhe një udhëzim që si fillim I vitit shkollor fëmijët duhet të rrinin mos dilnin në orën e edukimit fizik sepse kjo përbënte rrezik sipas atyre që na është dhënë sepse kontakti me njëri tjetrin dhe djersa pastaj fëmia futet në klasë dhe kjo rrisa rrezikun por ne e kaluam këtë moment sepse e konsideruam si të gabuar. Për hir të së vërtetës, se po ju ndërpres, për hir të së vërtetës, për te, po themi se ne lajmet janë të përditshme, sa përhapet pandemia, numri atyre që infektohen, shkollat, pavarësisht frikës që ekziston, ose që ekziston të në fillim, shkollat nuk është se janë, po përbëjnë sot pakten nga të dhënat që dalin, nuk është se janë burim infekcioni. Nuk është vatër infekcioni, dhe më thonë, ne jemi të pasqyruar me gjithë, me shumë dhënës e prindër, dhe nuk është vatër, dhe më thonë, shkolla. Aq më tepër, pjesa e edukimit fizik, ora e lëndës e edukimit fizik, është kryer normalisht në teren të hapur, kryesisht teren të hapur, me ato masat që ne I mbajmë dhe I ruajmë në distancë, dhe çdo gjë ka funksionuar, domethënë, më së miri. Kemi shtu pak kujdesin, kemi komunikuar me prindrit për pjesën e ndrimit, nxënësve, marrin diçka me vete, rrobat, për të qenë sa më por ka funksionuar normalisht, domethënë, çdo gjë ka shku. Flas për lëndën e edukimit fizik. E kuptoj. Dhe kjo pastaj ndoshta edhe profesori mund ndërhy. Kjo kulturë, po themi, e edukimit fizik, pandemia është aktuale, e cila pandemia dashi pa dashi e ka ndryllur pak ndoshta, e ka sforcuar pak, ose e ka ndryshuar pak të kulturë të edukimit fizik. Vlen për, po themi, për ta mund këtë sëmundje për kushtet aktuale. Pastaj për shëndetin e përgjësi të njeriut, po e po. Po në kushtet aktuale, vlen kjo kulturë e përgjithshme që ne ta të përballemi sa më mirë. Po themi ta mundim është mund të jetë fjalë e madhe, po duhet të theksoj diçka meqense bëhet një pyetje që njeriu është krijuar për të jetuar 180 vjeç, 180 vjeç. Dhe këtë e argumenton një nga shkencëtarët më famshëm, Roberto Gallo. Në qoftë se nuk e arrin këtë mosh, duhet ta gjej problemin ke mënyra e keqe e tij të ushqyerit. Ke mënyra, ke stili ti jetesës dhe ke konditat ambientale të cilat, të treja së bashku, qëfar bëjnë? Ulin imunitetin dhe përshpejtojnë plakje. Dakord? Tani, trashgjimia është një faktor shumë I rëndësishëm. Por trashgjimia kushton 30%, qoftë për mirë, qoftë për keq. 70% I takon mënyrës së jetesës. Pra, çfarë kemi në dorë? Kemi në dorë ne të menaxhojmë, të organizojmë dhe të zhvillojmë siç duhet faktorët që rrisin pikrish këto, mënyrën e të ushqyrit të shëndetshëm, lëviz shmërin, e cila lëvizje ka shumë rëndësi që të bëhet brënda individualitetit të njeriut. Pikrish, kjo duhet kërku, dhe kjo duhet organizu dhe realizu. Kjo nuk këtë bësh me pandemin fare. Si të thëmë, ne merremi me sport, ose dëshira jonë është që të merremi ndoshta me sport, jo për të bërë sportist, po për të qenë të shëndetshëm fizikisht. Por gjithsesi pandemia na ka vërë përballë edhe po themi fakteve pak kokfort. Tani nuk është mirë po themi ta përmendim, po kanë humbur jetën edhe sportist. Po, shiko, kjo pyetje gjithmonë është shumë interesante. Duhet të shkoj asaj që, okay, dakord, merremi me sport, dhe mirë është, po themi na përgatit, po themi fizikisht, edhe shëndeti jonë përballon më mirë sëmundjet, është më se e pranueshme, por fakti është fakt. Po e përsëris, kjo pyetje është shumë interesante, shumë e vlefshme për të thënë. Është e vërtetë që kanë vdekur dhe sportistë. Po të jap shtregojnë statistika, studimet shkencore këtë ditë. Në një grup njerëzish që vrapojnë shpejt, vdes 1 në 7800 vjet. Në një studimi tjetër, I dyti, në një grup njerëzish që aktivizohen, vdes 1 në 18000 vjet. Në një grup njerëzish të cilët aktivizohen si pas programit të individualizuar, të personalizuar, vdes 1 në 1.510.000 vend.
diferenca qen ka jashtëzakonshme. Edhe këtu ku jemi ne se kemi të siguri 1 në 1.580.000 vet. Këtu ku jemi bash duke fol. Mm-hmm. Ka një fakt që pjesa dërmuese e qytetarëve shkojnë dhe bëjnë analizat e vajit makinës çdo muaj për me gjetë vajin më të mirë. Dhe nuk bëjnë analizat mjekësore për shëndetin personal asnjëherë në vit. Që do thotë, ata që vdesin në mënyrë të tillë, jashtë aksidenteve, nuk bëjnë stërvitje të programuar. Pra, duke bërë së pari analizat, nga analizat e tij biologjike dhe fiziologjike, rezulton kush duhet të jetë programi për të ndërtuar që ai të bëjë vetëm zhvillim pozitiv të shëndetit dhe çdo lloj marrëdhënie. Gjergji, në kuadrin po themi të aktivitetit jo më po themi si mësues edukimit fizik, do të ishte vështirë të përjashtoja mësuesin edukimit fizik nga kjo, po gjithsesi, po e marr. Shoqata e sportit shkollor ose po themi e mësuesve të edukimit fizik dhe të sportit shkollor, në këto kushte ku ne jemi aktualisht, ka ndryshuar diçka, ka programe të veçanta, po themi që për t'u ardhur në ndihmë fëmijëve, po shoqërisë në përgjithësi, ndoshta edhe profesori këtu mund të plotësonte, mund të ndërhynte se është po themi presidenti i Federatës së Sportit Shkollor. Atë shoqata edukimit fizik të sportit shkollor, ja, përbohet nga shumë mësues. Po patjetër. Edukimit fizik, sportist, ish sportist. Ish sportist. Dasha mirës, prinder, që mbështesin në format ndryshme këtë organizim. Për hyrë vërtetës, orët e edukimit fizik u rritën nga 2 orë në javë bëndi në Republikën e Shqipërisë, u shtuan në 3 orë. E kam përshtypjen që arsyeja është... promotori, është profesori, shumë pranëshëm. Ka vlerat veçante, do të thënë, është i vyer për këtë organizim dhe u bën në 3 orë dhe pak shtete perëndimore kanë këtë kanë, që gjatë një jave të bëjnë 3 orë edukim fizik. Kjo bëri të mundur rritjen e numrit mësuesve të edukimit fizik, u punësua një numër i madh. Flas për Tiranën. Por kjo ndodhi në gjithë rajonin. Panorama është në gjithë vendin, Në Shqipëri. Dhe duke u rrit orë edukimit fizik, u rrit edhe aktiviteti, dhe të kuptohet. Sigurisht, përveç orës lëndës edukimit fizik, ne si shoqat zhvillojmë dhe aktivitete jashtë shkolle. Si maratona, kampionati i ping-pongut, i futbollit, kemi zhvilluar disa aktivitete. Dhe kjo përbën atë po themi shton vlerën në vlerën dhe gjithë këtë dhe ndryshon pak atë sadopak jetën në komunitet dhe dëshirën e përveç kësaj, ne kemi bërë dhe studime të ndryshme dhe kemi pasqyru, madje nuk e di nëse do më lejoni ta shfaq pak. Mm-hmm. Kemi bërë këtë pasqyrimin. Mm-hmm. Këtu tregohet mirëqenia me kamerën jemi në rregull. Po, mirëqenia e fëmijës, si të rritemi shëndetshëm. Dhe po ne këtë e kemi shpërndar, do ta shpjegoj pak më shumë, e të përmbledhur me diskutim, e kemi shpërndar në gjithë shkolla, thuajse në gjithë shkollat e Tiranës, por edhe në rajonet e tjera. Këtu tregohet lartësia deri duke filluar nga 90 cm. Pra nëse mas marrim 1 metër dhe vendos 90 cm, nga 90 cm e më tej është lartësia e trupit të fëmijës. Domethënë kjo është paralel me gjithë zhvillimin. Po, është metër. Marrim peshën e fëmijës, një peshore duhet ta kemi. Po themi çdo shtëpi. Në mos shtëpi farmacika apo do. Prindi investon çdo lloj forme për fëmijën, jo më një peshore që patjetër. Është tepër modese. Marrim peshën e fëmijës dhe fëmia doli, po themi 40 kg. Po e marrim. Atëre, 40 kg dhe i gjatë 1.30. Këtu kemi tregusin që përputhim lartësinë me kilogramët, pra këtu 1.30 lartësia dhe kilogramët, do themi 40 kg. E çojmë tek 40-ta. Këtu kemi shigjetën e cila na tregon koeficientin që duhet ku jemi. Domethënë jemi nën pesh apo mbi pesh apo jemi mesatar. Kjo është shigjeta që tregon. Dhe këtu është tabela që për shkakun çfarë tabela çfarë duhet të bëjmë pastaj. Po duhet ta dim ku jemi. Jo, del.
këtu për shumë, që ose kjo të regon, një shigjeta të regon 23, po themi, është e 23-shi, ne shikojmë ku është 23-shi këtu. 23-shi e kap ngjyra kuqe, dhe është fillimi I obezitetit. Pra, jemi... Po themi është një guidë, është një guidë e mirë që ne po themi si kemi kaluar, po themi unë e zbuar si shumë 40 kg, po patjetër, pra kemi kaluar mbi peshën, që është jemi në fazë shumë të rrezikshme, jemi në fillimin e obezitetit. Atëherë këtu duhet ndërhyj, po themi. Patjetër. Përveç kësaj, kemi 12 këshilla si të ushqemi, dhe paralel me sportin që duhet të praktikojmë. 12 këshilla Kam përshtypjen që këto këshillat si të ushqemi në këto moment ku po themi fëmijët rrinj qëndrojnë shumë më tepër në shtëpi se janë shumë të rëndësishme. Po, nga ana tjetër kemi marrë ushtrimin fizik në kushtet e zhvilluar disa ushtrime të aktivitetit fizik, ushtrime koordinative. Dhe këto zhvillojnë Faranirë mund të zhvillon edhe kushtet e shtëpisë, ndoshta. Jo, janë kushtet, nuk ka nevojë për zhvillojnë, ja, I kemi të ilustruar gjitha, për shembull, rreth rregullimit krahët, para, mbrapa, ndihmojmë zhvillimin e muskulaturës këmbëve, të belit, të gjymtyrëve të poshtë. Dhe këto janë që duhet ndiqen pak a shumë, janë thjeshta, Po themi edhe për fëmijën, nuk janë të mërzitesh. Po patjetër, po edhe shumë të vlefshme. Spari, profesor, ti shkojmë pak fillit të asaj çfarë Gjergji po trajtonte. Sepse qëllimi ishte që po themi në këto kushte ku është edukimi fizik, po edhe po themi angazhimi I fëmijëve me lëvizje. Tani të flasim para pandemisë, sikur po flasim para erëson. Për te I shkollës, fëmijët ishin të angazhuar me aktivitete nga më të ndryshmet sportive. Për shembull, në qytetin e Durrësit ka pas kurse futbolli, basketbolli, voleybolli, sporte të tjera, don ku fëmijët shkonin me qejf pas diteve, angazhoheshin. Unë nuk kuptoj që jo të gjithë do dalin futbollist apo basketbollist, po gjithsesi fëmia mbush kohën e vet një, po edhe merret me një sport I cili për shëndetin e fëmijës është I vlefshëm. Ndërkohë, tani fëmijët shkojnë në shkollë, për aq sa shkojnë në këto kushte, por këto aktivitetet pas shkollore sportive, po themi, janë praktikisht nul. Pak nga friga, pak nga, po themi, udhëzimet të cilat nuk I kanë hapur këto. Si duhet vepruar, se si veprohet tani është çështje tjetër, por si duhet vepruar, a duhet kemi kaq shumë frikë, po themi, don unë lejo, bukur. Po patjetër, don lejo të jap konkretisht unë në këtë pandemi, unë kam goxha mosh. Unë vrapoj 15 km. A bje shi, a bje bora, djelun, këtë vrapimin do të bëj. Në ratë jetë bëjë dhe palese zhvillimin e forës. Ky mjetë didaktik që prezentoj, Gjergji, ky është plotësi shkencor. Absolutisht. Jep se qarë duhet ushqehet fëmija në mënyrë shkencorë të shnetëshme. Qarë lëvizjesh duhet bëjë. Dhe duke ja dhanë fëmijëve, si që kemi shpërnda, kudo, fillon dhe formon një kulturë. Po, pak nga pak, ndoshta jo brenda ditës, po. Dhe I bëhet pikrisht diçka që I ngelet dhe vazhdon mënyrë e tij e tesës me këtë aktivitet. Këtu janë ushtrimet dhe kjo shoqatë që drejton Gjergji I ka bërë këto. Çfarë do të përmbledhun për sa I përket shoqatave? Shëndeti nuk e zhvillojnë as spitalet e sofistikuara, as ilaçet e mrekullueshme, as klinikat moderne. Por e zhvillon mësuesi I edukimit fizik. Ai zhvillon shëndetin, I cili njeh metodikën për uljen e mbipeshjes edhe dhjamosjes. Dhe konkretisht dalim këto. Praktikisht. Këtu kemi të bëjmë se ajo që paraqiti presidenti I shoqatës edukimit fizik dhe sportit shkollor tjera Gjergji, është për moshën 6 deri në 12 vjeç. Pak e fokusuar tek dhe studimet e bëra me miliona eksperimente, do miliona njerëz kanë nxjerrë këthe. Këtu kemi peshën që fillon nga 54 kg dhe vazhdon 100 sa kg. Dhe kemi lartësinë trupore që fillon nga 138 cm deri në 203.
Dhe ajo e ka peshën më poshtë, se fëmijët janë. Po, se fëmijët janë, po themi pak. Atëherë, pra, na është krijuar ai mjet didaktik. Atëherë, çfarë ndodh? Në qoftë se ne bëjmë aktivitet, supozojmë kemi një gjendje obeziteti. Në qoftë se ne bëjmë aktivitet, që do thotë, gjendja e obezitetit është kjo këtu. Po, që ka një gjyrë. Kjo ma vi. E kuqe, pra, është obeziteti theksuar, kjo e kuqe është obezitet, kjo është bi pesh, ndërsa kjo e shili është po, pesh optimale, që është nën pesh. Atëhere, mësus edukim fizik bën këtë që kur ka një njerëz obez, i sjell nëpërmjet lëvizjes, nga kjo zonë gradualisht i ullë dhe bje kje e shilja. Po. Që do thot praktikisht, që aji, këto faktorët e rrezikut i ullë, i eliminon. I eliminon. Çdo të thot, rrit imunitetin. Le të vijë pandemia, çfarë do të pandemia nuk ka të bëj fare. Dakor? Sepse nuk e parë atë mënyrën si tu shqehemi. Dalim ke ajo që thot ai i famshëm Roberto Gallo. Njëri u është krijuar për të jetuar 180 vjeç. Hajde pra të organizohemi ja lëvizja. Dhe konkretisht dalim ke ajo që tema për të cilën neve na u tha që do vinim këtu. Zhvillimi i edukimit lëvizor tek moshat e fëmijë 3 deri në 6 vjeç. Dhe aty hidhen themelet. Çfarë ndodh? Krijohet kultura, po themi përmbetej. Ne ngritëm një grup pune kur unë isha zëvendës ministër. Me një grup pune dhe bëm këtë libër. Po. Ky libër është për dispozicion të edukatorëve të kopshteve për moshën 3 deri në 6 vjeç të fëmijëve. Dhe pikërisht është themeli, po themi aty hidhen themelet. Çfarë ndodh? Momenti që ne trajnojmë, formojmë edukatorët e kopshëve me këtë teori dhe këtë praktik, ku si praktik janë lojrat lëvizore arktuse, vetëm lojra lëvizore arktuse. Po. Po. Çfarë ndodh? Deri në moshën 4 vjeç, ose deri në 4 vjeç, rritet sipërfaqja e trurit tek fëmijët që është përgjegjëse për memorien. Ai s'do të ketë kur probleme me sklerozën. Sepse kur fillon të stërvitet, të zhvilloj mësimet me këtë lloj mënyre, ai i bëhet refleks, është pjesë e jetës dhe ai do të jetë gjithmonë lëviz, do ketë kur më probleme me. E para, e dyta, ai fëmijë që stërvitet që në moshën 3 deri në 6 vjeç, ai kërkon ajër të pastër. Pra nuk është ai që pret pemë, përkundërzi. Përkundërzi. Mbjell pemë, sepse ja din vlerën ndoshta. Ky është ambientalizëm. Mm-hmm. Kur një fëmijë kësaj moshe kërcen në një farë mënyrë loje ku të se çfarë, dhe ballafaqohet me shokun apo shoqen dhe shikon u më kaloi, u e kalova, do nuk ditë gënjej, përkundërzi, dhe kjo quhet meritokraci, zhvillim meritokracisë. Nga ana tjetër, nëpërmjet zhvillimit në kopësht, rritet forca e muskulit kardiak, rritet sistemi pra kardiak respirator vaskular, rritet forca muskulare, rritet imuniteti, dhe i bje vlera Ministrisë Shëndetësisë në fund fare. Dhe është gjynaf që ne, për një mentalitet të gabuar gjatë një periude kaq të gjatë, dekadash, ne shpenzojmë qindra e qindra milion euro me, një euro e investuar në edukimin fizik, është me 100 sa euro përfitim. Mos është e nevojshme, se ndoshta po dalim pak nga, po themi, nga rrethi që ne i kemi vënë vetës për temën e kësaj bisede, po megjithatë, më lejo. Zbesoj se bëndem. Jo, absolutisht, po gjithsesi. Mos është e nevojshme, sepse, po themi, ne institucionet, shteti, qeveria, po themi janë të ndarë dhe si cila ka punën e vetë. Për shembull, Ministria e Shëndetësisë ka punën e vet, Ministria e Arsimit dhe Sportit ka punën e vet. Mos është e nevojshme se sikur këto të bashkëpunojnë pak në kuptimin që shëndetësia të mos shohë vetëm shëndetësinë, sepse edhe sporti i vlen shëndetësisë. Tani është drejt fare kjo. Dhe realisht un kam marr pjesë në këto bashkëpunime dhe gjithë trupa shkencore e ardhur nga jashtë, nga Anglia, nga Hungaria, të ballafaquar me këtë mënyrë që un po shpjegoj këtu sot, janë ngritur dhe ja ka dhënë favorin pikrisht lëvizjes. Është investim ndoshta për dhe prandaj kryeministri Rama i dha shumë rëndësi edukimit fizik, nga 2 orë e bëri në 3 orë. Të shi varet nga të gjitha aspektet sepse të bësh ndryshime në mentalitet. Po, nuk është kaq shkollaj. Me drejt. Prandaj vlera i takon mësuesit edukimit fizik. Është personaliteti më i çmuar i zhvillimit të shëndetit kombit. Gjeni tjetër ju. Gjeni kush është personalitet tjetër? Jo. Keni parasysh që edukimi fizik dhe sporti kanë këto shkenca.
anatomi, biologi, fiziologi, psikologi, pedagogi, mënyrë të ushqyrit, biomekanik, metodologi stërvitore që është jashtëzakonisht e zgjeruar, auksologi e tjerë. Ska kusht tjetër. Dhe pikrisht, edhe fatkesisht, këtë aspekt kaq të rëndësishëm të dorës parë për cilësinë e jetës, për shëndetin, për imunitetin, një pjesë e konsiderueshme dhe thotë që është një aspekt në kulturë mediokre. Duhet të vejt diçka në duke. Edhe, po themi, kur filloi pandemia dhe ne u mbyllëm kushtet e karantinës, nështë atë duke u nis pak edhe nga eksperienca e vendeve të huaja, gjithsesi, kishte një, po themi, një këshill, po e quaj, që, shiko, s'ka gale, në përparqje dilni, jemi po themi të mbyllur etj, por vinte kjo këshilla, do autoritetet e jepnin këtë këshill mjekësore, kuptohet, që dilni në përparqje. Tani, se sa parqje ka vendi ynë, kjo është çështje tjetër. Por pra rëndësia e natyrës e lëvizjes e ishte e njohur, pa ndoshta mungonte po themi shpjegimi i duhur ose nuk e di çfarë, por dhe sepse duhet të shkoj asaj që thatë ju, është e nevojshme, do ne më vërtet jetojmë në kushtet e pandemisë, rreziqet janë, tani nuk po i hedhim poshtë, por edhe të eliminojmë gjitha nuk i bëjmë dot. Pra edhe të mbyllemi brenda katër mureve të shtëpisë është, po themi, nuk është se na mbron. Përkundër që na shkataron, po u mbyllëm brenda katër mure, harroi në mënyrë absolute na shkataron. Dursi me këtë bëgdhe të famshëm, kupton? Gjithë ai oksigjen, gjithë ai jod, ku ka virus aty? Një njëri që vrapon, pra, lëvizja shpëton shëndetin, lëvizja dhe herë, shpëton shëndetin, dhe lëvizja e bërë natyrë, si që është bregdeti këtu, apo si që mund tjetë pylli, se këtë neve kemi mjek të mrekullushëm, për dalin loj mendimesh, loj mjekësh, dhe dikush thot kështu, dikush thot atje, dikush bërë një matje ku dyrë se qarë, du t'i referohemi shkencës, shkenca e ka që makinën në hanë, dhe pikrisht, pra, studimet shkencore nxjerrin këtë, njëri që stërvitet në mënyrë të programuar, imagjino se çfarë tham që një nga këto që stërvitet në mënyrë të programuar, llogaritur, ai vdes një në 1.580.000 vet. Po, po. Ndërsa ato që stërvitet pa program, vdes një në maksimum 18.000 vet. Pra është një diferencë jashtëzakonisht e madhe dhe kjo duhet marr, duhet vënë në jetë. Unë po them këtë si federat, që federata jonë me këto shoqata dhe këta mësues, kemi bërë çuditëra. Megjithmend, janë bërë matjet, janë bërë vlerësimet e obezitetit të gjithë fëmijëve nga mosha 6 deri në 18 vjeç. Janë matur cilësitë fizike, shpejtësi, forcë, kërcimësi, rezistencë, qëndrueshmëri, fleksibilitet. Dhe është ky libri këtu për shembull, që ka nxjerrë dhe standardet, s'ka pas ndonjëherë Shqipëria i bëri federata me këto shoqata, me këto mësues. Dhe këtë kërkon bota për botudhja botuar artikull shkencor në përbërje të kësaj. Janë vlerësuar jashtëzakonisht. Pikrisht, këta mësues kanë bërë atë që kanë rritur edhe ullën shumë obezitetin. Ullë, më falë përsar, ullë nga 11.2% masa dhjamore të këndëzënsit deri në 9.1% vetëm në vitin e partë matje dhe atropometrikë. Tani, 14 mujë, së që më bërë në përshkollë. Pra, zhvillohet, dyherë, më falë, zhvillohet, dyherë gjatë vitit shkollor matjet atropometrikë. Kush hynë të matjet atropometrikë? Gjatë si, pesh, perimetër belj, perimetër i vitheve. Dhe si pas kanë formulës si pas standardëve, si pas formulës. Del pra se ku është fëmija dhe qa gjëndje është, dhe si pas atësaj tabele që unë shpjegova pak më parë. Dhe u bë kjo në të gjithë rrethet, në gjithë rajonet, dhe doli 11.2% masa dhe morë të fëmija, që ishe gogja në shifra alarmante. Dhe dy herë në vit bëhen matit, shtator dhe maj. Dhe në fund të vitit parë të këtyre matjeve, ra 9.1%, do më thonë, është gogja punë e vyre e mësuzve të edukimit fizik. Prap duhet ka punë. T'ju përështroj, do në më tepër se sa pyeti, nuk është pyeti, po pëthemi është sjeli në vëmëndja realitetit. Në kushtet e pandemis, disa, jo disa, ndoshta janë shumë, nga aktivitetet janë të mbyllura plotësisht, apo pëthemi gjusën mbyllura. Dhe një pjesë e sporteve janë mbyllur. Kur them një pjesë e mirë, po thuaj se të gjitha. Në 99% me përjashtim të futbollit pa sportdashës në stadium, sportet e tjera janë mbyllur. Tani sportet po themi kanë zërin e vet, i qajnë hallet vet, nëse po e flasim kështu, por ajo çfarë më po themi më
duan të vënë duke, është fakti që ne kemi një fjalë turqe që thotë shef rushi rushin edhe piqet. Edhe piqet. Në këto kushte, njerëzit, publiku, shoqëria, teksa sheh që sportet janë të mbyllura, krijohet ajo frika vetvetiu, që shiko, nuk qen ka mirë, po e qujmë kështu. Sepse dhe ndoshta edhe stepen pak, po themi nga përfshirja në aktivitete masive fizike. Dhe në këtë këndvështrim, duke u nis nga fakti që po themi a do të ishte e udhës që të fillohej po themi me lirimin po e quajmë të aktiviteteve sportive, kuptohet me disa rregulla, po gjithsesi të fillojë që të duket shembulli që njerëzit ta ndjekin atë shembull. Po shumë e bukur. Shumë e bukur pyetje se bëhet pyetje që godasin jon vetull po në sy. Për shembull, në kulmin e pandemisë që qe, ne si federatë sportit shkollor me shoqatën e edukimit fizik dhe sportit shkollor të Tiranës, me mbështetjen e bashkisë Tiranës, ku erdhi nën kryetari i bashkisë, zhvilluam ke shkolla Sabaudin Gabrani, në ambient të hapur gjitha jo borë, loj lojra shlëvizore. Duke fillu dhe me jogën pastaj, duke vazhdu kërcime me thes, duke vazhdu me fleksibilitet e lojra nga më të ndryshmet. Dhe kemi këthe, petë palosje, mund t'i shikoni konkretisht dhe jepja një t'a shikojnë, qëfar mund bëhet ku do në shdo borë të shkolle, dhe është një përfitimi jashtë zakonshëm, pse, duke lëvizur, ulim dhjamin, rrisim peshën muskulare, rrisim imunitetin. Kemi bërë atë çfarë kërkohet. Lëvizja është jetë, lëvizja shpëton shëndetin. Pasiviteti t'jep 6 faktorë rrezikut përfshirë diabetin. Pra, nuk ka se si. Ktu është edhe çështje mentaliteti, sepse nuk është kollaj. Ja, nuk është kollaj të. Por gjithmonë frikën kur i thon. Gjithmonë duhet parapri mendimi, angazhimi i mësuesit të edukimit fizik për sa i përket fushës së tij. Nuk e dija... Jo, jam... Që një këte për ja u lejmë... Jo, pati për ju... Në këtë kuptim, nështë edhe Gjergji mund të shtonë dhe diçka. Një pjesë e sporteve dhe mund të hapen, kam përshtypjen. Për shembul, se po marru një shembul nështë nuk është fort, po themi, adap. Por, palestrat funksionojnë. Janë hapur. Palestrat funksionojnë. Përsa kohë funksionojnë palestrat, mund të funksionojnë edhe, po themi, kurset e sporteve të ndryshme jashkollore, mund të funksionojnë edhe një sport, po e qujmë. Dhe në këto kushte, njerëzit ngrohen pak. Ngrohen, dhe meren me... është domosdoshme që këto sporte, disiplinat tjera duhet të hapen. Është një mesaj që i hapim ministrisë, sepse sa do pak ne kemi zërin tonë modest, por duke parë që në gjithë botën përëndimore, këto kampionatet, për shumë të lërave me dorë, vazhdojnë. Basketbol, volejbol, gjithë disiplinat tjera kanë vazhdu dhe këtu janë akoma të mbyllura, është pak e cuditshme, sepse këto janë mbyllur dhe futboli vazhdojnë. Kështu që shumë një që vazhdojnë. Nuk është ka faj futboli, po themi. Po, shumë një që vazhdojnë. Por, duhet të hapim pa tjetër dhe këto, sepse edhe prindrit tani janë një moment shumë vështirë. Sepse janë prindrit ata që vendosin për fëmijet. Ato vendosin, pa tjetër. Dhe kur prind një shef, po themi... Fëmijet kanë shumë dëshire, shumisa nuk e kuptojnë situatën. Por, prindrit janë ato që vendosin dhe janë një qikë në vështirësime me fëmijet, sepse duhet i kanë shpi, duhet i një po jehona që jo se kanë fri. Po themi. Por, si që thare profesori, natyra shpëton shëndetin. Kështu që ne duhet i rikthejmë sa më shpejt këto disipline, këto aktivitete, që të teci jetë normalisht dhe mos bëhet penges për... Po, në... Profesor, tani u bë një vit, po themi. Si e shihni, po themi, në mos sot nesër kjo pandemi do kaloj, si që kanë kalu dhe tjera para kësaj. Asgjë nuk zgjatë për gjithmonë. Do vi virusi tjetër, a? Mirë, okej. Është pjesë jetës, virusi është pjesë e jetës njërëzorë. Qoftë sa më largë. Do të kalojmë këtë, po themi, këtë gjendje ku jemi? Që do të kalojmë do shta po themi të kalojmë me sa më pak dhimje, po e qymë shumë. Naim, unë shpjegova me ajë sa munda në fakt që unë nesër mjesë të rikëtu, në durës ke njerëzit e mi, nesër mjesë mund kemë brek dhe dhe për një 15 km. Nuk e di se që është pandemija.
Duhet të respektoj ato kondita që të saktojnë Ministria Shëndetësisë, sepse jam qytetar. Pa tjetër. Jashtë asaj që unë e njoh të punë dhe bojat e që di që bazohet mbi shkencë. Duhet ta vënë dukje edhe ju kur erdhët në këtë studio, ishit me mask. Tjetër punë se këtu, po themi... Është normal, unë nuk mund të bëj kashillik me një rregull që vendos një grupim i madh i shkencëtarëve të mjekësisë. Po. Kupton? Por unë e di më së miri që natyra shpëndon shëndetin. Dhe unë pranej vrapoj dhe nesër jam vrapun pa mask. Te breg në detit nuk ka. Bregu detit mali janë absolut për të. Duhet po themi se tani studimet, po themi mbi pandeminë, janë duke u zhvilluar dhe ndoshta rezultatet do dalin ca më vonë. Dhe atëherë kur dalin rezultatet, njerëzit kanë përshtypjen drejtuesit, institucionet, fillojnë edhe bëjnë, po themi edhe ato, nxjerrin konkluzionet e veta që shiko, këtë gjë e bën mirë, po këtë gjë, po themi, nuk është se e bën mirë, sepse shpeshherë gjërat ndodhin edhe, po themi, të merë rutina. Nga këto gjërat që ne kemi bërë, po themi, gjatë këti viti, kush mund të quen gjërat që janë mirë, po gjërat që edhe po të mos ishin bërë, do ishte më mirë të mos ishin bërë? Unë do të flasë për atë që kemi bërë si federatë. E drejtë. Është një federata botërore e sportit shkollor, ku ne jemi antarë si federatë, nëzori shpallja dhe aktivizimin bi aktiv, tjemi aktiv. Në kulmi kur çdo gjë ishte karantinë, çdo mësues po të hysh në atë marrëdhënien që kemi krijuar në linkun përkatës, çdo mësues zhvillonte ushtrime vet lëvizore në shtëpi dhe i hidhte në faqen. Po. Dhe kjo ndodhi me të gjithë mësuesit. Pra, lëvizet të gjithë mësuesit dhe i blin eksperiencën e tyre, që shërbente si stimul për të gjithë, qofë si mentalitet, qofë si praktikë reale. Pra, ndryshime, por unë du të them dhe i gjithë tjetër që mu më ka bërë përshtypje, kam gjuar një mjek në një nga këto studio televizive, ku mjek i gjuar thosht që aktivizimi me sport bëndëm është i rrezikshëm. Pra, çështë e mentaliteti. Si kundër folëm, që një njëri që aktivizohet për sëmbari, ka një jetë gjatësit fenomenale, ta kam lafi, këto mentalitete nuk është shkollaj të përmbysën. E kjo është pak drejtë. Pra ndaj, shkolla filon t'japi rendimentin e vetë kur bëhet organizimi që ke moshë të 3 vjeqë. Aty hidhe themelet për shdo gjë. Dhe, da më thonë, investimi mëj madhë që bënë prindi për fëmijin është futja në aktivitetin fizik o sportiv. Shërbimi mëj madhë nuk ka më. Jepi shdo gjë, por posi dhe themelin e lëvizshmëris që a i të zhvilloj shëndetin, si ke dhe një, se thot, shëndetin nuk është gjithë shka. Por pa shëndetin, gjithë shka është asë gjithë. Gjergji, unë e kuptoj, po themi, masat që ne marim për të parandalu për hapjen e koronavirusit, dhe pa tjetër që duhet, i bëjmë gjithë ditë duke filluar që nga maska, po dhe që nga, po themi, përpjekja për të mos u shoqëruar me shumë njerëz e tjera tjera. Me gjitha të, për kundër këtyre masave, ka një kufi, po themi, që do thotë, dakord, 1, 2, 3 masa meren, po pastaj, mos e teprojmë. Sepse teprica nuk është asnjëherë, po themi, e mirë, edhe shpeshherë populli thotë edhe mjaltë kur ham shumë, na bëndëm. Që do thotë, masat, po, por edhe edukim fizik, po? Pa tjetër, ato shkojnë paralel, sepse nuk mund të... Shkojnë paralel, pra nuk është se kur ne marim masa kundër koronavirusit, preashtojmë edukimin fizik. Preashtojmë, absolutisht, ato janë të dyat në ndërthurë, sepse nuk mund të... Mund të ndodhin bashkë, po themi. Zhvillojmë edukim fizik dhe bëjmë mirë nga njëra anë, ndërkohë që këtej hedhim poshtë çdo gjë që na këshillohet nga shkencëtarët që merren me këto problemet e këtyre rrezikeve. Kështu që ato janë paralel, duke mbajt masat, duke zhvillu aktivitet, distancimi etj. Ka një sër masash që ne i zbatojmë gjatë orës së edukimit fizik. Po. Dhe në fund ka sukses. Ka sukses. Çdo gjë ka funksionuar mirë deri më sot, kështu që çdo gjë
Te pyetja unë desha shtoj diçka. Po patjetër, patjetër. Jo pyetë të mirë, tashi nëse jemi në një ambient të ndotur me virusin COVID-19, pra jemi në një sallë ku ka njerëz. Ka njerëz, po themi që janë të smur, po e quajmë po. Ky quhet një ambient negativ. Negativ. Atje e para s'duhet të shkojmë. E para. Sepse është njësoj sikur ne të stërvitemi në një ambient ku është tym. Po. Jashtëzakonisht. Më shumë bëjmë keq sesa bëjmë mirë. Pikrisht. Pra hyn atë që sipas vendit që jemi, ambientit që jemi, neve duhet marrim masat. Dhe me të drejtë, mjekët tanë thonë, ore, largoni mani distancë, mos rrini në për restorante, ku diun në për kafet, po, në për salat po, të mbyllur, po, tjera, tjera, po. Me, kjo është një masë shumë e domosdoshme. Dhe kjo s'do të thotë që, ore, unë përgatite, po s'u s'du t'i futem atje. Jo, ai është një ambient i ndotur, askush nuk duhet të shkoj, edhe unë s'kam se të shkoj. Pra ne i respektojmë, pra ne i vendosim masën, se në fund fundit nuk e dim se është edhe i pa dukshëm, i pa të drejt, evidentushëm. Kjo, po themi, pandemia, kuptohet në rikim të këqijat që ka mund të ketë dhe një të mirë. Çfarë na mësoi, profesor? Na mësoi gjë shumë të dobishme, që është vërtet që të rrim sa më shumë me njëri tjetrin. Familje. Ma përsëri dhe njëherë lutem. Se ne nuk po lodhemi duke thënë. Sa më shumë me njëri tjetrin në familje. Okay. Sepse puna e ka shpërnda shumë njeriu, do të thonë ka ndryshuar shumë konditat e jetesës. Kërkesa për një cilësi jete është goxha dhe kjo ka edhe të mira dhe të këqija të veta në fakt, por që njeriu ikën në mëngjes dhe harrohet, mlidhet në shtëpi, ka lidhur më shumë çdo familje, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Nga ana tjetër, televizioni ka ndikuar për të rritur kulturën individuale të njeriu dhe të familjeve, për sa i përket marrëdhënieve që duhet të kenë me ambientin, me mënyrën e të ushqyerit, por me lëvizjen janë marrapa, nuk e kanë reklamuar kështu siç po e reklamoni ju sot. Ndoshta po themi është edhe sepse kjo është ajo çfarë domthon qëllimi i gjithëve neve. Ideja është që nëse ne duam të dalim po e quajmë fitimtar në fund të kësaj pandemie, të përdorim gjithë armët e mundshme që kemi për të fituar. Dhe kam përshtypjen që një armë shumë e mirë dhe shumë e madhe, me sa kuptoj unë, është edhe përgatitja fizike e njerëzit. Një gjë që thatë, fillojeni kështu. Jepni një komand midis jush dhe brenda javës që vjen bëri matit e juaj të analizat mjekësore, gjakun komplet, yndyrat dhe elektrokardiogramën në ngarkes. Që aty fillon. Dhe në momentin që bëni këtë, do të shikoni ku jeni. Do të kjeni ku jeni. Këri më ligjuj që ora vdic filani, mërë, si mërë vdic filani, a i s'ka pi një jetë në vetë i herë një aspirin. A i s'ka shku i herë ke mjeku, mërë si vdic e i, është kulmi ignorancës, të mos shkosh ke mjeku. Pra, e kam lafin, në qofë se nuk vlerëson shëndetin, nuk e bërë asgjë, je empirik. A më thonë, hesë e kuturu, po jo me shëndetin, jo me jetë. Pra, bëri këto analizat. Flisi me mjekën, ju japir, kush është gjendja ju reale. Dhe që aty fillon i merë një masat. Dhe kjo do të rrisë kulturën, si që thash, shkojnë gjdo muj me matë analizat e vajtë për makinë, dhe si herë në vitë me bërë këte. Kështu që nuk e di, ndoshta nuk kam tendencë me fynjërie, por absolutisht, jo. Kjo është shumë shumë e dobishme. Po është vërtet. Se ka njerëz që flasin në televizion kur bakur e kanë ke goja, flasin për pandeminë. Domethënë kur ai ka bakur e ka goja, ai ka një obezitet të jashtëzakonshëm. Do ta filloj ndoshta nga vetja. Po pikrisht, por ai duhet thotë, "Falni, un jam i tillë, do korrigjohem." Se atë e bëti besushëm. Te kemi pak vështirë ne, të themi do korrigjohem. Jo, jo, çdo gjë se cili nga ne bën gabime, do un kam gabime sa dush, po kuptohet që njerëzit i përmirësojnë këto. Profesor, t'ju bëj një pyetje se po themi dal nga dal edhe po vim po themi drejt orës dhe drejt fundit. Federata Shqiptare e Sportit Shkollor. Kuptohet, pandemia është një gjë, federata është një gjë, federata ka qenë dhe do të jetë, pandemia shkon dhe vjen etj. Por në kushtet e pandemisë po themi ju ndryshoni pak aktivitetin ose po themi qëndrimin ose
punën tuaj etj etj. Megjithatë, për te pandemis, po duke përfshi pak dhe pandemin. Sa po themi e rëndësishme është që të rritet doza e trysnis në kuptimin pozitiv fjalës, jo negativ, që të flitet për rëndësin e edukimit fizik si një faktor për shëndetin e mirë. Dhe këtu po themi hynë edhe roli i federatës e cila shërben si një zëdhënës, po e quaj. Shiko, shumë sakt edhe kjo, po bëm pyetje domethënë që mu m'japin një kënaqësi dhe një shtys. Po të shikosh shpesh në për televizionet tona, tregojnë sa miliona, qindra milion fiton Messi. Që mua s'ka që më duhet. As ty s'ka që duhet. As një prindi s'ka që duhet. Prindit i duhet që të qofë si aktivizohet fëmijët ti në shkollë, sa aktivitet fizik bën. Pra, televizioni, media, duhet t'japi si zhvillohet mësimi, qarë bën mësusi edukimit fizik, qarë gjendje ka sot kjo klasë, fëmijët e kësaj klase, qarë gjendje kanë mas 6 muajsh, e qarë gjendje shkanë. Dhe këto t'japim televizionet, kjo rrit kulturën, dhe konkretisht ju, keni këtu, presidenti shoqatës fizik dhe sportit shkollor të Durrësit Adrian Dedjan, thirrën në studio, bëjnë një emision. Këtu në për televizionin bëjnë lloj-lloj emisioni për sa i përket veshjeve, ku diu se çfarë, që edhe ato kanë rëndësinë e vetë, po kur përpara kësaj. Absolutisht. Pra, i duhet dhënë prioritet asaj që lidhet me shëndetin, pra që lidhet me imunitetin, që lidhet me mundjen e çdo pandemie. Dhe kjo duhet bërë nga televizionet. Duhet të japin, ora si është gjendja e infrastrukturës sportive në shkollë? Çfarë bëjnë këta mësues të edukimit fizik? Kanë bazë materiale apo s'kanë bazë materiale? Si e zhvillojnë? Dhe po të shkoni në çdo shkollë, ku këtë u them me garanci të plot. Njeriu më i dashur për nxënësit është mësuesi i edukimit fizik. Dhe sot shkosh shiko, ta shikosh mësuesin e edukimit fizik ka edhe që i mat temperaturën. Po. Ai e ke aty, na dit derisa myllet, kupton? Mësuesit e tjerë nuk e bëjnë këtë detyrë. Pse? Është natyra e mësuesit edukimit fizik, i cili është i angazhuar, ka një vetë sporti, vet ka bërë për të qenë shumë human. E bën të angazhuar, drejt. Këtë marrëdhënie sociale, pikërisht për bëjeni këtë, merrni, dhe këtë duhet ta bëjë çdo qytet. Gjergji, si mundet, po themi, shoqata në Tiranë, po dhe federata në të gjithë vendin, të nxjisë akoma më tepër, po themi, pjesëmarrjen masive të fëmijëve në sportin, edukim fizik, që, po themi, edhe t'i vlejë edhe kushteve ku jemi ne, kushteve të pandemis? Në përmjet aktiviteteve, sa më shumë të jashtë shkollore, flasim, ajo është punë që bëhet në shkollë. Sa ajo që bëhet shkollë është pjesë e programit dhe bëhet se zbën, kur e thamë. Pa tjetër, duke rritë numrin aktiviteteve në ndryshme që zhvillohen në qytet dhe në përmjet ndihmës që ne duhet kemi dhe e kemi pas për hirë vërtetës nga ana bashkisë, ministrisë dhe duke... Po e mira s'ka fund nga i mira s'ka fund, duke propagandu sa më shumë tek prindrit në përmjet edhe që ta presorit, i epe sa më shumë hapsir sportit dhe këmit fizik, edhe në media, edhe kështu që duke ta trumbetojmë sa më shumë, se në fakt një pjesë e mire, prindrëve janë sensibilizu, e din të mire në fëmijëve, dhe më të sportit, marjes në aktivitet fizik, por duhet të rritet kultura sa më shumë. Kjo është puna jonë e vështirë, kjo është misioni i rinë që duhet të zhvillojmë sa më shumë aktivitete për të futë edhe atë kulturën e sportit dhe ndjenjën e miqësisë dhe socializimit të shoqëria. Sa më shumë aktivitete. Po, profesor? Dhe që të theksoj një gjë. Po, po, po. Bashkia e Tiranës neve na kam mbështetur. Isha para 3 ditëve, ke drejtoresha e përgjithshme, ju linda dhame e bashkisë. Ku se kena folë të problemin e këti libri? Shkove ke ajo trajtu këte problem, më mori librin edhe tha, këte do të bëjmë një projekt, do bëjmë një projekt, kush është projekt? Do ngrejmë mësusit edukimin fizik, një grup, prej 20 vetësh, të cilët, sa të prodhoj bashkia këte libër, për të gjithë edukatorit e kofsheve të Tiranës, do të marrin librin, do të jepet edukatorit. Dhe do të trajnojnë këta mësus që tashmë janë shumë të specializuar, do të trajnojnë edukatorët dhe kopsheve me këte teori, me këte praktik dhe me ushtrime lëvizore që janë këtu plus të tjerat që din këto sa dush. Që mund të, po, pa tjetër. Dhe gradu një do zjasë 2 muaj kualifikim. Mas 2 muajve,
do të jepet kohë që ato të përgatiset dhe ta zotrojnë këtë libër. Edhe merren në provim, vetë licencohen. Në qoftë se di në nivel të ulët sot, jo për fajin e tyre, do filloj të ngrehet. 10% më shumë, 20% më, dhe kemi zgjidhur çdo gjë. Dhe I bie vlera e investimeve në shëndetësi. Pa I rritet edukimit fiziko-sportiv në shkollë. Thash, personaliteti më I çmuar... Kam përshtypjen që del më lirë kështu. Pra, 1 euro në këto investim, jep me mira euro përfitim. 1 euro. D'akord? Dhe që thojnë këto me 7, 1 me 7, nuk është me 7, me mira. Pra, ne I themi, në më dhëmë flasë me studimet që kam bërë, librin që kam është në bëtim, titullin e ka, platforma edukimit fizik, mësuesi, personaliteti më I çmuar I zhvillimit shtetit kombit. Gjeri tjetër, urdhon. Profesor, doja dalim, e kam përshtypjen doja dalim pandemis një, po themi që t'jemi edhe më të shëndetshëm mas pandemis dy. Pa tjetër, të më thonë, është thjesht që duhet të punojmë për të rritur konceptin përsa I përket mënyrës jetesës. Le të shërbej kjo edhe si një mesazh ndoshta në fund, po themi si ti shohim gjërat, ti shohim me optimizëm, ti shohim me shpresë. Patjetër, shiko, patjetër, domethënë ti jemi sakt. Jetëgjatësia është rritur kene. Po. Dakor? Po. Për të ushqyer ka shumë mirë se sa më përpara. Ndoshta nuk diim, po për paska. Pse s'dim ka një pjesë që kanë obezitet. Dhe kjo mënyrë që po flasim bën që ato të bëjnë gjithmonë më vetëdijshëm për sa I përket vlerës që ka lëvizja. Lëvizja shpëton shëndetin. Të gjithë së bashku, media, sidomos media ka një rol të jashtëzakonshëm. Kështu që neve e quajmë një nga forcat absolute median, e cila mund të ndihmoj shumë për të kriju pikrisht e curim për para me ritme galopant. Që që unë ju falenderoj shumë për këtë. Doja dalim kuptimin që, sepse nuk duhet përsëris atë, po doja dalim, po e po, se nuk diskutoja që doja dalim. Çdo sfid, po themi, ka paguhet. Çdo sfid paguhet, ka koston e vetë. Po gjithsesi në fund, ka fitimtar. Por ideja është që doja dalim më mirë, kuptimin do mësojmë diçka. Ani, vetë sporti është në natyra të bënë më optimist dhe më gëzimtar dhe këshu që pa tjetër që doja dalim. Kjo pandemin e mësoj që duhet kemi edhe më dashurime një tjetërin, të rrim më, të jemi më të afërt, të rrisim anën sociale, etjere. Sepse shumë gjëra tjera që ne japim rëndësi sot janë asgjë për para këtyre që unë përmënda edhe shëndeti, etjere. Këshu që pa tjetër që doja dalim edhe gjithë bashkë. Dhe kam përshtypjen që mas këti viti, se po bëhet një vit gati dhe një muaj e pak, e kemi mësuar që sporti nuk qëngre keq. Nuk da bëka keq për pandemin, po themi. Për kundër, zi? Do të thoi që këte që duhet besu shumë më te përke forca absolute kryesore që është mësu si edukimin fizik. Ashtë personetin më I çmuar I zhvillimit se edhe komit. Nuk eksiston për rrës. Duke përfshirë këtu dhe pandemin. Nuk eksiston. Kështu që ju mund në ndihmoni shumë si federatë, si shoqata, për të që për para mentalitetin me shpejtësi. Ok, le tjetë po themi kjo bisedë një gurë në këtë përpjekje. Shumë dakord, shumë. Profesor, ju falenderoj që ishit prezent, ju falenderoj edhe për mendimet shumë të vyra. Gjergji, ju falenderoj gjithashtu që ishit prezent dhe ju falenderoj për gjithçka që diskutuam. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, këtu erdhi dhe fundi bisedës tonë, besoj se me çka diskutuam dhe me çfarë të ftuarit na ofruan, ju kemi ndihmuar sadopak që të largojmë disa, po themi, nga frikrat rreth pandemisë dhe rreth mënyrës tonë të jetesës në këtë pandemi, por edhe të vlerësojmë rëndësinë që ka sporti tek fëmijët si një gur shumë I mirë së pari për shëndetin e përgjithshëm të shoqërisë, por së dyti si një armë për ta fituar betejën e pandemisë. Me këtë mesazh ju uroj natën e mirë dhe ju ftoj në takimin tonë të ardhshëm javën tjetër. Natën e mirë.